E nderuar zonja drejtuese e seancës, të nderuar kolegë deputet, të nderuar qytetar, lidhur me problematikat e Dibrës, për ato që shkon dhe nuk shkon në Dibër, duhet të flas shumë po shumë gjatë. Por duke qenë se koha është e limituar, kam zgjedhur të fokusohem në një problematik, atë të shëndetësisë, që po kthehet në një dramë. Do të flas rreth shërbimit shëndetësor që u ofrohet 78.900 dibranëve. Është spitali rajonal i Dibrës, por me shërbimin që ofrohet, me trajtimin e pacientëve, me funksionimin aktual që ka, nuk mund ta quajmë as ambulator. Në spitalin e Dibrës mungojnë mjekët, mungojnë ilaçet, mungon ushqimi për të sëmurët, mungon buka. Ja për këtë arsye them se është gjendje dramatike. Së pari, do doja të falenderoja ata mjekë e infermierë që punojnë në atë spital. Disa prej tyre kanë dalë në pension dhe janë vetë me probleme shëndetësore. E po japin një kontribut të madh duke ju shërbyer dibranëve në ato kushte mizerabël. Mungojnë shumë mjek specialist në Dibër, mjek urgjencës, okulisti, orolëja, infeksionisti, kirurgu, ginekologu. Ata mjek që i ofrojnë aktualisht këto shërbime, ose kanë dalë në pension, ose janë të vetëm, dhe si pasoj nuk i mbulojnë dot shërbimet. Me gjithë kërkesat e një pasnjëshme të stafit të spitalit, drejtuar Ministrisë së Shëndetësisë, nuk është marrë asnjë masë konkrete. Në muajin mars të vitit 2019, u dërguan mjek në Dibër, specializant të cilët asnjëherë nuk janë prezent. Përdorin vazhdimisht raporte mjekësore dhe e shtyn ardhjen e tyre në Dibër, me arsye në ditur se është larg Dibra. Patronazhimi nga QSUT-ja është vetëm në letër, sepse nuk funksionon fare. Asnjë mjek nuk ka vajtur në Dibër për të mbuluar shërbimet e specializuara që kërkohen. I nderuar zoti kryeministër, i nderuar zoti zëvendës kryeministër, edhe pse nuk jeni të pranishëm në sallë, do t'ju lutesha të ma dëgjoni me vëmendje fjalën, se besoj se do të ndërhyni shpejt për të marrë masa për këtë persekutim që u bëhet të sëmurëve në Dibër. I drejtohem zotit zëvendës kryeministër, ju lutem, ta gjeni kohën e të shkoni personalisht në spitalin rajonal, e të shikoni me sy tuaj gjendjen në të cilën ndodhet spitali. Të nderuar, ju nuk e dini, e ndoshta do të habiteni me faktin se në spitalin e Dibrës, një i shtruar në atë spital ushqehet me 83 lekë të reja në ditë, pra 830 lekë të vjetra. Një pacient ushqehet me 20 gram bukë në ditë, 40 gram mish, 5 vet han një vez, 2 kile moll në ditë për 150 vet. 20% e të sëmurëve ka nevojë për trajtim të veçantë si trajtimet për diabetikët. Por kjo nuk mendohet fare të ndodhë, e mua më vjen zor të tregoj këto statistika si përfaqësuese e atyre njerëzve. Për sa i përket investimeve, ka zero investime nga ana e Ministrisë së Shëndetësisë për përmirësimin e gjendjes së spitalit. Të vetmet investime që janë bërë këtë vit janë bërë me fondet e vetë spitalit, nga të ardhurat dytësore. Edhe pse janë dërguar projekte të shumta në ministri, asnjë prej tyre nuk është miratuar deri më tani. Gjithashtu në spital ambientet e kuzhinës janë teje të amortizuara. Lavanderia është pothuajse jashtë shërbimit. Sistemi i oksigjenimit për pavion është totalisht i amortizuar dhe ka nevojë për rikonstruksion nga fillimi. Reanimacioni i kirurgjisë nuk ka as krevate, as ambiente, as monitor për të mbajtur në kontroll pacientin. Unë faktikisht i kam të evidentuara të gjitha problemet që hasin të sëmurët e familjarët në këtë spital. Por si mund t'ja u përmend, pa ju thënë se atje nuk punon ashensori. Të sëmurët mbahen në krah shkallëve nga familjarët e nga infermierët. Kur dikush vdes në atë spital, fatkeqësisht të afërmit detyrohen ta marrin kufomën në kurriz. Të ndodhur në këto kushte, dibranët e sëmurë detyrohen të nisën për Tiranë dhe për të kryer një operacion për apandicitin apo për të sjellë në jetë një fëmijë. Si për t'ua bërë më të vështirë gjithë të situatë të mirë, spitali të Dibrës nuk i është dhënë asnjë ambulancë e re, as të reja, as të përdorura. Janë vetëm 4 ambulanca në gjendje pune dhe asnjëra prej tyre nuk i ka mjetet e duhura që nevojiten për të sëmurët që transportohen. Këtë gjë nuk e kuptova kurrë. Pse ky diskriminim për Dibrën? A mund të marrë një përgjigje, ju lutem, si është bërë ndarja e ambulancave të reja? Është bërë në bazë të banorëve, në bazë të largësisë së qyteteve? Më thoni arsyen pse Dibra është akoma në kushte të tilla, pa investime, pa mjek e pa ambulanca. Dibra është përsekutuar me vite për shkak të largësisë, por kjo gjë duhet të kishte qenë një arsye më tepër për ta patur me merak pajisjen e spitalit rajonal me ambulanca të reja. Pikërisht për shkak të asaj largësie duhet të jepet përparësi Dibrës së lënë në harres. Po, durojnë dibranët, në mungon ushqimi, edhe pse me shumë fukarallëk, po ja çojnë familjarët një pjatë gjellë nga shtëpia. Në është ftohtë, po ja çojnë edhe një batanie, po i lajnë vetë dhe çorçafët. Po më thoni ju, si mund t'ja bëjnë ata për ilaçe? Si ku në spitalin e Dibrës ka mungesë të theksuar ilaçesh?
Edhe pse procedurat e prokurimeve nga ana e ministrisë fillojnë në mars, deri në tetor akoma nuk ka mbaruar. Gjë kjo që çon në mangësi në furnizimin me ilaçe nga ana e spitalit. Pasi derisa të vinë kompanitë të lidhin kontratat e të lëvrojnë mallrat, spitali ngel pa ilaçe dhe të sëmurët presin. E në kushtet kur mjek profesionist nuk ka, ilaçe jo, a mund ta quajmë këtë një spital? Zoti kryeministër, Dibranët i kanë syt nga ju. E un jam besim plot që ju do të ndërhyni të rregulloni gjendjen e merruar të spitalit të Dibrës. Nuk fola sot për të ngritur zërin se kështu e bëra punën time. Jo, un dua zgjidhje për ata njerëz, se jam e bindur se një pjesë e madhe e këtyre problemeve zgjidhen po të kemi sa, të gjithë sa do pak ndjenjën e përgjegjshmërisë, vullnetit e mirësisë, pa që nevoja për shpenzime të mëdha. Zonja ministre, mos na lini ju lutem të mendojmë se Dibra nuk është fare në hartën e Ministrisë së Shëndetësisë. Së fundmi do doja ta mbyllja fjalën time me një shprehje të një politikani të njohur. Nuk ka mëshirë në një sistem që e bën kujdesin shëndetësor një luks. Nuk ka mëshirë në një vend që u kthen shpinën atyre që kanë